الله الرحمن الرحيم من أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا صدق الله العظيم فلندريم ذلاب دريم شوط الله ذو الجلال فرشن ديك بالسلامة ونشوفشن بي محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلين في شوق ذي ذنبي تجد عطا تسلة فاسوان عطا تسلة ذو فاسوان ذو ذاتيك روغن بي غمبير عليه السلام ذير مديت نجيكين Lezer dhe besimtar të ndëruar, dhe fjalet e Allahut më të bukura të Kur'anit adhimu shanu drejtohemi, duke thanë pra se Allahu Azza wa Jall të citum, pra thotë Allahu Azza wa Jall, kush bëhet gjallë, kush e ngjallë, bëhet shkaktar, që një njëri, një musliman të jetë gjallë, është si kurse të kishte ngjallur dhe të kishte shpëtuar të gjithë njerëzimin. Andaj pra, lezer dhe musliman të ndëruar, Ai i cili pra ndihmon, kontribon pra që njeriu, që muslimani, që një vllajoni të jetë i shëndosh, të jetë i gjallë, të kontribojnë në ndihmën pra që ka mundësi është pra Allahu pra po thot në Kur'anin e Kerimin, kush e ngjall, kush bëhet shkaktar që një musliman, një njeri, pra ai të jetë në këmbët e tij, të jetë i gjallë, pra është sikurse të kishte shpëtuar, sikurse të kishte ngjallur tër njerëzimin. Dhe të Muhammedi alihi salatu vë selam, ndihmo patën jo, e mos u frikësua sepse Allah u ka për ta humbur, apo për ta shkatruar pasurin. Andaj vlezër të dashur, ne pra sot kemi një shkres, apo një kuntes, apo një apel, nga bashkësia islame e Kosovës, jeni të informuar pra edhe në për media tona pra, se sot bashkësia islame e Kosovës, në të gjitha gjamit e Kosovës, ban apel, apelan të qytetarët e Republikës së Kosovës, që të kontribojmë, të ndihmojmë, sa të pak pra me ato mundësit e tona materiale, dhe lezërit e tanë pra të cilët janë të përmbytur nga, pra, nga ujë, nga vërshimet natyrore pra, që ato janë sprova të Allahut, ato janë çështje që Allahut pra i dërgon dhe i qënë, andaj pra ne sot kush ka mundësi me kontribu, edhe me ndihmu me ato mundësit e veta më të pak të materiale, Allahu e ndihmu. Për atë e pra Allahu Azza wa Jall për thot, aji cili kontribon, aji cili ndihmon vëllahun e vetë, aji cili e ngrit pra në kam vëllahun e vetë, aji cili e lem të gjallë që të jetoj vëllahun i tina, është pra si kurse të kishte shpëtuar të njerëzimin. Andaj pra, ne do të bajmë një solidaritet, me vëlezrit e tonë në Shqipëri, vëlezrit nga gjuha, nga tradita, nga kultura dhe nga dini jonë pra, nga peja e Allahut që ata i kemi vëlezër, sepse ata i hapën dyrët kur neve pra kishmi nevoj, ata i hapën shtëpit e tyre, ata i hapën magjet e tyre, ata i qelen kuletat e tyre kur ne kishmi nevoj, që nga përzani armiku i përbetuar i joni pra, prej trojeve dhe, dhe shtëpive dhe tokave tona. Andaj pra edhe ne sot pra, për mësmi e u ledzu juve, mësmi u marë kohën se pak fëtëft, pra mësmi u ledzu në detaje, kumtesën apo apelin e bashkësisë islame, pra unë shkurtimisht u mundova që ta përdekoj pra, sot pra kemi një apel në të gjithë Kosovën, në të gjithë gjamit e Republikës u Kosovës pra, të kontribuojmë aqë sa kene mundësi për vlezrit tonë pra, të cilët janë të përmbytën nga vërshimin, nga shiu dhe nga ujit. Allahu ndihmov të gjithë atyre të cilët kontribojnë. Allahu ashtov pasurin. Allahu ashtov të mirat të gjithë atyre të cilët pra kontribojnë në këtë humanitet, në këtë ndihmë solidare. E lusme Allahu dhe lëshanu që të në përmison gjendjen tonë dhe vëlezërve tonë kuda që janë në botë. E lusme Allahu dhe lëshanu që të në i falë mëkatet tona. E lusme Allahu dhe lëshanu që të në ashton në dashurin dhe i njani tjetërit. E lusmi Allahun që të na i pranon në ibadetet dhe lutje tona, e lusmi Allahun që të na bën prej banorëve të gjennetit, insha Allah.